Ndërheqja e Memlit më duket një taktik e PDK-s, edhe pse Memli tha vetë që është reflektim i gjatë. E para e punës, ndërheqja e Memlit është përpjekje për mja fuqizu pozicionin Bedri Hamzës në garën e ardhshme nacionale. Pra Bedriu më shku në zgjedhjet nacionale edhe si kryetari i PDK-s, edhe si kandidat për kryeministër. Një pozicion që nuk e kishte në zgjedhjet e shkurtit. Edhe konteksti i ndërheqjes është i rëndësishëm sigurisht. Memli dha ndërheqje pak ditë pas humbjes së PDK-s në Mitrovic. Nga kjo garë, Bedriu doli i lënduar, sepse humbi edhe kandidati i tij, edhe PDK-ja e humbi komunën që drejtoi personalisht Bedriu për 4 vjet. Ishte një përballje direkte mes Albin Kurtit dhe Bedri Hamzës. Kurti kësaj here doli më i mirë. E dyta, PDK-ja është po ashtu e lënduar, me disa degë të përçara, me drenasi problematik, pa Mitrovicën dhe me një shtrirje të kufizuar në Ana Morave Dugaxhin, kjo është pak a shumë fytyra e PDK-s sot. Ndërheqja e Memlit lidhet edhe me dëshirën e PDK-s me rikthy Ramiz Ladrovcin. Edhe nëse Ramizi kthehet në PDK, dëmi që shkaktu PDK-s nga ky rast është ndoshta i parikuperueshëm. Më shumë se rritje, sot PDK-ja e administron trupin e saj elektoral. PDK-ja është në një pozicion krejt të ndryshëm me LDK-n. LDK-ja e Lumir Abdixhikut doli nga zgjedhjet e papërçarë me degë të strukturuara. Për shembull, Lumiri nuk është përballë me ndonjë problem si drenasi. Ushtria s'është problemi i degës, por i vetëm një personi, i Xhafer Tahirit. Degët i ka në kohezion, përgjithsisht edhe kryesia e LDK-s është në një linjë. Lumiri e fitoi garën në Prishtinë përmes përparim Ramës, që është projekt personal i Lumirit. E kam thënë që kjo fitore e Lumirit në Prishtinë dhe humbja e Bedriut në Mitrovic e bën Lumirin lider të opozitës. Lumiri e ka një përparësi karshi Bedriut. Nuk ka nevojë me i kallëzu kërkujt që është kryetar i LDK-s. Në LDK s'ka grupe si në PDK, nuk ka ndarje krahinore e nuk ka konflikt gjeneratash. Lumiri ka krejt kartat në dorë edhe një mesazh të elektoratit të LDK-s nga zgjedhjet lokale, i cili nuk e përkrahu në asnjë qytet koalicionet me PDK. E ka një fitore të madhe në Prishtinë, një parti me kohezion të brendshëm. Të shohim se çka do të sjellë e ardhmja për Lumirin, por edhe për Bedriun.